Miratëherë të dashur shikues dhe emisioni tonë për sot po i bie edhe fundi dhe jemi në pjesën e fundit. Neve na mbetet që vetëm të urojmë që ju të festoni, të zgjoni ndjenjen tuaj patriotike, të mësoni fëmijët tuaj që të flasin shqip, të mos harrojnë gjuhën shqipe, të mos harrojnë traditat, të mos harrojnë zakonet, nga se shqiptar kudo që jemi, ne jemi shqiptar. Kudo që shkojmë, jemi shqiptar. Bukën e bëjmë shqip. Fjalën e themi shqip. Sigurisht që edhe kur dojmë të urojmë, më me zemër urojmë në gjuhën tonë anëtare, në gjuhën shqipe sesa në gjuhët e tjera prej vendeve që ne jetojmë. Sigurisht që me takimin tonë të radhës ne do të shihemi edhe nesër, por për sot ne ju urojmë gjithë mirat, gëzuar 28 nëntorin, gëzuar pavarësinë e Shqipërisë më. Gëzuar, pra sikur se përmendte dhe Lidia, duke uruar që shqiptarët të gjithmonë edhe më të bashkuar, gjithashtu edhe për çështje të rëndësishme, çështje sociale, diplomatike, politike që mund të ndikojnë për të mirën e Shqipërisë edhe të gjitha trevave, shqiptarëve të Kosovës, shqiptarëve të Malitzi, Maqedonisë, nuk do lodhesha duke i përmendur deri në momentin që ne të mos kemi armiqësira me njëri tjetrin mbi të gjitha, kjo është më e rëndësishme, edhe ta duam pikërisht atë vend gavim, sepse një shprehje thotë shko sa më lart, por mos harrose nga ke ardhur. Kështu që gëzuar 28 nëntor në njëherë, faleminderit që qëndruat me televizionin e shqiptarëve të Amerikës. Dhe këtë pjesë do e përmbyllim me disa këngë. Shikim të këngëshëm, faleminderit që na ndoqët.